Çfarë raste keni ma shumë? Raste që humbi në mal, në qytet, në ujë? Na operojnë edhe në veri në veri të Kosovës. Atje me siguri hupin ma. Po, kemi pas raste, për shembull kemi pas mbi 9 raste të kërkim shpëtimit. Edhe të nacionalitetit tjetër? Po. A sa mirë. Po, për shkak që na jena thirrur për me ndihmu, pa më kush është. Se s'diskutohet. Shyqyr që ju thrasin juve dhe prap ka nevojë për ne. Na kemi qenë në Turqi, do të tërmeti kur ka qenë atje. Dhe kemi dalë shumë suksesshëm me shpëtimin e dy jetëve. I po grupi ka qenë shumë i vogël. Kemi qenë vetëm 6 veta, edhe kemi arrit me shpëtu dy vajza. Çfarë raste ma shumë ndodhin në Kosovë? Në Kosovë, zakonisht të personave të rritur, që largohen nga shtëpia, për natyra ose probleme të ndryshme. Këto janë rastet ma të shpeshta. Po. Edhe një burrë në Gjakovë, ju e keni gjetë? Po. Para disa mujve që ishte? Po, një plak. Po. Sa mirë.